Pá, diz que há um pão, não. Ele tria, ele não está para matar o vete sempre, não, mas nem dois para posse grua em gavete, grua em atracrópia, grua está na dead diode, dead race em periósta, a tuas coisas não. Se que respeito, respeita uma, mas mandou te ser respeitante com as periósta. Pás, respeito nisso é pigruas. Pigruas nisso é respeito, ele é dentro da família, em behalda, em chate, Aqui nu poți bazda la chiar la anul smar vei, și așa ce mă spui cu dupte. Eu cum e cam de grună? Băi, eu, băi, aia, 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 5 vjetë gjemoni, jëm këtu krytë 2 vjetë, jëm posur gjenar kombinatonit, ku përnu 30 vjetë, deri jëm dalë pension. Sot jëm pension, a kem pension, s'kem pension, kjo ndim sociale. A, veç me nëmune dhe një vla. Motra s'ke posa? Një motra jo, veç atë aty, e që është na i mirit në ato mundësitet tona. Maj madhje kon t'ja vla? Ja, vla vëtë maj madhje, kon për nejse diferent 3 vjetë, këmi pas 3 vjetë, jo ma shumë. A bo, nëmune në komëri, nëmune më ka dhe këtë atë e dytën, me nëmune një më rritë, dhe një më që më thonë, aja mundësit e sojnë a neve në kam putë dheri që të kërim e bërë mosës madhore. Babën se mojnë? Babën, mojnë beshë si figurë, beshë si figurë, së mundin një rritë hujë, kërë e shenë një herë, se nuk e mojnë me në bashkëm. Se baba më ka dhe këtë për stenisi, nëmune më kërë 47, 4 vjetë, se kom posë të ota bide. Pse ka vdekë ashtu a shiri? Po ta shtas vetë nuk përdi se shumë mosha, i ka po. Atër e në konkurset e jetës matra, una pare se pas mungë, a në shta punë, a ka ndërë mungë, ka o të të vdekë, kja mjekësis ka pos. Kush u kujdes për juve? Vesh në una, në una. Vesh në una ju ka dalë? Vesh në una, vesh në una, si mi pos, këtë gjithë të konë. Na i mi gjëllohet? Mi gjëllohet e konë po për vjeti, po s'kam posë edhe ata bolë për vjeti, a kumë për neve. A ke mujtë më shkullu? Më shkullu, dhere klasën e tjetë jëmë shku, pikë vësës tjetë të në më nuk e këmë vajtë umane në shkullën. Kushtet ishin asisui rëthonat, që s'kish mi mundësi. U deshke me banu në gjidanë, se gjidanë i piktuit i 40 km, edhe u deshke me pojtë bukën dhe zivë për një java, që ose me morë pish pijes, ata kushtet sishin edhe, u deshke me ndërpim në shkullën. A i mërzit pa që tu dashtë me ndërpim? Për në shkullë, jo mërzit, për s'kish e shka me bon, pa qare. Me si si qenë kushtet ato ndeshke. Me qka janë ise mu marë tani ma së shkërë? Se e fillim për 8 vjetë orët me bujtësi, jëmë shku ushtarë, këmë kry ushtrinë, jëmë kry për ushtrisë, kam nëjtë 1 vjetë 2, jëmë shku në Gjermani ku përnu 5 vjetë, jëmë kry të në për Gjermani. Qështë që gjinë në Gjermani ku shkova atja? Po, qështë o? Qështë jetë gjeta, po të probleme? Po, jo, me punë, me njerë jëmë shku drejtë për kluj, maroni punë, po du më thonë, atje këmë posë punë dhe Këmë këmë të ribu diska për të që në vene këmë rrje me Gjermani. Këtë vetë? Këtë vetë. Pi që të vitë dheri të vlavit të shërë, i ka dikur 5-6 metra. E më jëtë me të në Kosovë? A i këtu ka mjetë bena unë në Kosovë, e tëna u martu a, ju martu une. A u respektu fjallam vlavit ma bas? Po, vlavit ma dukon si baba, me vezamen sër baba e ka zamen su. Dheri sot ju, më sot spëdil ku shonë ma, ku shonë vogur, e shpara, ku në që kështu. Pse pas ka ndryshu senet sot kështu? Po, Me thonë pak pasu një nja, dhe sope dokumentoj, gjëlezia pak ma e mollë, sërë që atëherë. Me zazdive, a? A, po, përgjësin popull, përgjësin popull është ma shumë, përgjësin. Përgjësin, ose, pse, vështë isha më, a pasu një nja, po ndikojnë ase që se tek, dhe qështu. Ka një sovjeti ke pas, kur je feju, kur je... Kur je feju, i kom pas 24 vjetë. Qysh ertë në abat? Qysh... A me mëset? Me mëset, me mëset atërë, kërku a me mëset, po me besim, me të shami, su që se përdojra pak më herë fjallën që rrëth i ka ndiku që të porit, sot ke ndiku në kej tjetër është. Qysh, kush u bo se bërë që e mori në mëset i kërë? Po, do kushërin e ture në këtë martu më në të fshatë, të në qashtu ka më biseda, jenë rrëth i ka ndiku e... A ke po më herët? Jo. Jo, ma se kom po. E atë vetën baca po dënë më martu, apo vështë kanë feju? Ja, po ja, po në vetëm, kona ajo që kom desh me mi bon ato, se kësë në babës kom po, në una mësi, në una në una kem kejtë. Sa ke nejti feju? Një vjetë e gjysë. Gjatë aty një vjetë e gjysë, a ke bli hardë që tojnë mi që nusës? Ja. Po jo, ato po, mu përgadit për dasë, mu për ato vjetë që që kom këtë në herë, që kom kejtë ashtu, jam përgadit vjetë e gjysë. Kemi përnu, shkanë përnu ata, na këmi kontribu me para, ata kanë përnu, dhe qështu e në kryda to,
ku ajo mu kanë bë mundësi mu. Ti një vjet e gjysë sa jeni kontë ju, a e ke pon ai her? Shuhet se na? Jo. Jo familjen tjetër, po ashtu e lë. Kishe që me ditë ku shashta, me po... Po e kishë në besimin ojmë, se kishë në rrethi familjarës të matumë, nuk kom kom, më thonë që më poni pa besumë në detim, jo. Jo, po kështu prej kur ishte sotë? Jo. Tani pas kur u martuve, a bën në dosë, po, dosë, a bën dosë në cipin e herë? Dosë, në dalë morin, atër dosë me të në konë matë. Ma ndryshë se sotë, se sotë jenë kanë bu hotele, sotë për jetë dy cifta me një familje, a këtë në herën konë me hola, me mesa, me nipa, me kejtën kontruqe dhe. A sotë bua dosë me bërë për dy vetë. Për menimin tënë, ma mirë procesi i martesës se atëherë, apo tash që shto? Po që tash të unë ma letë se parja është. Se unë e kom një gjallë për ju, më bënë dorësëm të kur ka mas të 2-3 muje, nuk po do kërkon me duhet hecë, për bënë hotel, për pagun hotelin, për pritin kejtë, për këtë shpesë, nuk nësë për pas për dorësëm hecë. Ma e letë pak, a këtë në herë një javë, ditë jenë mytën të u pregaditë. Më apru mundësit, më apru jë punëtor. E procesi njoftimit me shifteve bacë, ma mirë me mësit, si kur atë herë, apo si ta shi po njoftohen dhe? Po zërë mi barazu këtu, shemë ose atë herë jenë konë do besime pak ma të mojën mes familjarëve, mes babës, nënës, prindë, rrethin, dikën, kanë diku e që jenë njohë sa da kudo me ka kejta. Sot për ju e të bojza dhe gjoli, nisa ta pajtimi dynë, po vetë që ta dy pajtujnë. Ta që së pajtujnë në shtasë një, se se dinë. A i shola bëhet mirë, aty të ne, amo, nuk e desë sot, anë edhe shkatrime, po ka sot më shumë se atëherë. Pse bacë po menon që po ndohën sot ka shumë? Po sada, po që demokracia e tjepër nuk o kërkun e mirë. Demokracia e tjepër, pse? Ta është i halau po u martu, po lypin kushti, kom një të thonë që se më në kam që jam të shku mingu ata, po lypin kushti, ato dhe kushti ti, kur s'ka për di hova kushti. Bacë po për shumë, që këtë një herë edhe pse jenë martu e jonë pe ju me mëset, e ke ditë që ato ka me dek qaj ropë, tash po shien e po martohen vetë dhe apet po dohen. Po qaj e dhe qaj e ma kjetë, qaj e ma kjetë që vetë po pëjtojnë, kejta pi kompletojnë vetë edhe mas mami apet po shkatrohen. Kush me nën që fajtohen ma shumë, që ka ka djemë? A, s'mon me dy aty, vesh pjesë e pse të pjarë populohen në besë bujt e gruës, as 50% nuk i dinë ma bjetë e gjimja. Se janë ata dy që i vendosin, pajtim apo shkatrim. Me qikat edhe me djemë të sotit. Te i sot shumë faleminim, për të mirë të kom fjolla. Po, së fjolla për të përgjësi. Po, s'po di bëshë, ma thonë se shumë keqë me komentu, gjithë a ditë që si një herë nuk jam dhe biografinë, shumë keqë me folë. Për të mirë kisha ditë me folë, se i di se që shionë edhe ku janë. Po, në që po shë janë televizor? Po, në televizor ato, po, që ashtu ato, mu më janë keqë, në poplin tonë që po vritë në gjës. E pse po vritë ata, a beri se kërkëpës nuk shkon burg për që, me vroni njeri. Qak në dashami e ke pas 6 jetës, edhe më uro, edhe më qu me shku në bërë 20 vjetë, une nuk e shem bashkëtarësuesh me atë që e ka bo për një punë të vogët. Po s'po të duke të pohi, sa si ditën e mirë, me se prish jetën tonë, edhe me se që ma arena. A mo që, vjen jetëa që shu, të anap, nuk jënë këtu të mira. As kur që s'kanë me konë, as kur s'kanë me konë, po që punë dodi me neve. Ti vetë që ke qu jetën me shoshën tonë? Falim njërë që. Me ole mirë që sot jetë vetë në dy, janë një kom rritë kejtë, janë për ju kejtë, ma tu janë kejtë. A ka dojnë krahë gjithmonë? Po gjithë një, po gjithë ka më puna. Jeni tri, jeni nështë pa ma tu vetë, se eftë e numër një duesh me posë gruën nga veti, gruja me të përkropi, gruës të në delë djali, delë rrethin për joshna, ato e shkojnë në enë. Ski respekt i shpetone, më së mëndoj që së të respektojnë dikush për joshna, po respekt i njësët për gruës. Pi gruës njësë respekt edhe delta në familje, në bëhodhe, në pëshate. A keni posë basë në hanaj fjallë, anë mësë marvejshë, është që mësë me pojë 2-3 ditë? Jo, për me ka me gruëna, bë jo, bë jo, ja, e nuk o njerëzuar, ajo. 2-3 ditë me pojë, me mojtë krytë për une, bë jo, jo. Gjithë mund mire keni kalima? Gjithë një mire, gjithë një mire. Basë ma shumë një shtikur një kontria tash, që jeni plash? Po, jo, valoj, qyre ko. Po jeta ka batica, zbatica, që një shorë, edhe tri, edhe vjetër, po jo qëllim këshia, jo mendimit këshia. Po du më thonë, vesh për jetë, sa ma mirë me bo diqysh. Unë e kom pënu 5 vjetë Gjermoni, jëmë këtu këtu krytë 2 vjetë, jëmë pësur gjilanë kombinatonit, kom pënu 30 vjetë, deri jëmë dojnë pensionë. Sot jëmë pensionë, a kemë pensionë, s'kemë pensionë, kjo ndimë sociale. Sa fëmi keni bo, pash? 7, dikom 7. Krejtë që jashtë? Krejtë, jo, në vesh të i bojtë dhe kom qëtu një 4 km piktu, se qërë ke për johëna. Sa djemë, sa qika? 2 djemë e 4 qika. 6 fëmi ka? 6, për johëna i kom.
Ma shumë e ka një lidh me qika me djem pak? Po, qërë e ka. Po, djem t'i ka ma 30 qikat. Djem t'i ka ma 30 qikat. Qikën e mollë e kom 45 vjetë, 76 përsta, jo. E tani unë ma 3 gjallë, është i 30.000 mollë, i 30.000 është me renë. E ma t'bugnë e kom gjallë, a jo në pronsë. Bac, kur i dha qikat, a u mërzite, që shtë të dë? Po, sa jo mërzit qa që dhe më zu. Me një mënyrë. Se bac? Po, pse, si cili e do jetën e vetë. I shola, veç kom thonë i shola ka shpatë dhe jetu e të mirë. Se për prindë do është veç mi po mirë. Në kërë thonë dhe me thonë, ti opi ta yshej ta se dhe. Për prindë në yshimi i të mirëve që shpo jetu e da janë mirë. Qa ta më vasë? E djemë veçuar të una me shku jashtë? Unë e kejtë vërë vetë i kom qitë me pora qësë. Me visa qështu. Pse bata si patët kushtet? Po që ollo po të kam zhe. Gjallin e marë, para 15 vjetë, punëshim të dytë, mas lukëtë minerë. A i ka po një 7-18 vjetë, 20, punëshim të dytë, një jetë e bëshëm, po ishë maj mëllë ajë. Edhe pi thonë birën të amur të menja me jetë gjithë ka hetë një ka. Se sëtë kushtet e të unë, për shëta që 5 vjetë, besh ma kesë e ma mirë së përbomi. Ta shë je maj mëllë, edhe ty të jesin mërë, kjure njesën des, për gjithësi të jesin ty kejta. Edhe hetë. A një tha, po këshurë që këtoni, që ndashtë në zirë, ja, ja, dhe qëmë. Këshurë që e një vijës ti me balon me për 2 orë, mu kry puna. Po kështon, ako, njetë kështon, unë po du për 2 orë me bitis punën. Ko shka ishtë ti të në menoja, që së kom hargju. Edhe qashtu, i ka rene, qashtu ka kry, o shku, ka jetu, o pej, ka punu 14 orë, e ku peju dytën vojzë, se mund e o kone martume. Dytën, tretën, Për thëmë gjallë bërë kua është e juve të të ashti. U për juve dhe gjallë e kamon nuk të një ka 3.000, që e jetona, që e njërë. Kam 2.000 që e një vjetë, pare një muje ka ishme 3 vetë. E njërë për s'kem shaj mund. E kure për cilë dhe kura me i baca, që shu njëve? Shumë keqë, më zdi që së dush, po kushtet e jetës, ma mirë në të fillon e punon, se unë slash ku punu vjetë të jetë. Ja, ja, ka djetë, me mësitë, ka djetë bërë të një. Jo, jo, nusën, masë ne, masë 3 vjetë e ka ma nusën, a 4, me si ka bërë letrë, të uorë, e ka ma nusën pikë hojtë. E kjo djali tjetër? Kjo ka pi Shqipërisë. Qysh janë shumë akti me shku? Kjo ka shku, që ta është 25 maj, i bënë 10 djetë që ka shku. Pa orë asë njëherë. Kërso orë, ka orë për vitri që ta është ti, po 9 djetë s'ka orë, s'ka pas letra. E ka rreni ka bodetrat, edhe nusën u feju pi Shqipënisë, pa nuk jetë bashketu e me nusën, a dasën po kanë qefë me botash. Pi kajtë e nusën? Pi Shkodrës. Edhe tash në ndojnë mas 2-3 ditë e marrë me bodasën këtu. Edhe ata mirë për nuk jetu e njëmë konu në 4-5 herë, më konë të takë, më jetë kejtë e ku vizitu, mirë janë të tonë. E 10 vjetë djallë i sukon kur të qështë si këtë punë? 9 vjetë, 10 vjetë i bënë majë që ka shku, a qenë Në atë shtohet dhe pas një, po, unë e pëthom, jëmë konë li veç, në ta bëjt jetër matë mingre ta. Në shtë gjonë që të se, po të peshen ju vetu, ja shkon në vijim 200 euro, ato një që një shkojnë rrugë dhe shatëhon, e shkë për shka po përdojnë. Kushtet e jetë që kanë matur, se jo që kemi posë që. Jo që kemi posë që. E kur erbac mas në një vjetë, që shtë dojnë gjoli, a e shë rritë që thonë? Jo, be, une para 5 vjetë jëmë konë e kumë po. Për mu së marke interesant, po më rrjeti vetë këtu se ka njo, gjenerata vetë se ka njo, se dhe djetë më voja, u shku 8-10, 19, ku e gati 30. Bilë po ka të për një shaj vjetin, jim nërë tha pe këshyri, edhe pi fulli, tha pis leoti, tha po benon që pe pyti për një lokal këtu diska. Dikur, tha kur ja ku mnis me kesh, atëherë thonë ka njo se ku shumë. Gjenerata vjetë, e gjenerata e shkollës. Por, Po të vjen bat skeç për njerëzit që po ikun e po shkojnë. Po keç, unë po thom keç për të vjen ka orë, jesë për të hujt. Po kujtë ndohet për shenju, pse jeni ju të punu me ju e merë një rohë, sa merë një punë juve, po së në plëcën të ndjesia që shkice. Kush menon që fajtori kryesor që rini apo ikun e po dalë? Po, si efte na, pi mas lukëte të kre, po dhe zbor me fojnë, po fojnë. Unë e kom punu 30 vjetë kombinatoni, kur dritat nuk jenë shukë. Na ditë kanë punu. Së djenë mëshirë kreta. Tekstili që të kuatë të cërë edhe vive këtu të katra organizohet e në konë, jenë konë 2.000 punëtorë, 81 ka posë. 10 minuta i bëshna, këti ka 600 metra i venë, 10 minuta u bëshna të i dashnë me kërë pi aty, se qa s'ka lëbëla këtu pra në rrimi, do të hi, do të dollë.
e sot i skosta dikot 200 pëndur, ketat organizata shenë dikot 200 pëndur. E kërkush nuk e se nëmenë se ma mirë se venyët, në pot një rrugë mesatore me jetu, ma mirë se venyët nuk o. Po shteti se, na, une, pse, kom për nuk kombinat dhe unë 30 vjetë, pse bjen zero, kombinat dhe unë kur me më pason bota, me më pason bota, unë kisha thonë ju, pse o koni gjallë. Dhe që na 700 pëndur kemi më rrugë, plus që kjo komunë ka, ka përnu dhonë nara, në vitri ka që, po, ka që dhonin, ka morë pore, për një vjetë ka karantua i jetën, e sot i s'ka. Me pos mund si basë të vetë me ndryshu dishka, me përmirësu dishka për mirë, që kështë e bo? Pos, po unë s'më me bën kurrë gjë. Shembull për marr. Po se s'të ne bën kurrë gjë. S'boj, po di s'po ti më komentu këtë që unë as nuk kem pozit, as kem kon pozit, bet po them ti që shikon kushtet e dëhershme sa janë rënë zero. Çfarë këshilli ja u kishe dhon këtë rinis se po që po herë një me marr rrugën e grybetit. Rinis që na thon më mirë me mujt benet këtu edhe me gjet veten diku me punu ka pak, me pas me punu ka pak. Po po kushtet e jetës se kërkush nuk e lëshon venin e vetë se çura pse na. Po rrimi që tu, një shpjeta une. A po bërzit një ju dy pleqë që jeni me vetë? Po bërzit në që jom vetë. Po nuk bërzit në se nuk e kom prisë mi ashtë i gjoni durën kërkujnë e se sot. Sot si më, se nuk e bërngojnë dhe akiti aski sot isë. E i ashtë i durën të ku e thotë bashkët herë, e thotë, a thotë, ndesh marë, hajde për 200 euro punon. Së kur jam kanë bu i di, e rosa, për 200 euro hajde ndesh punon. E për çfarë kam thënë që më smjet të duam dikujt se ju ti s'kam pas me pas mirën e nipa ti. Vetë 16 janë me nipa me gjem me sika me këtë këtë për jashtë. Nipa pas këtë më kon nipa me. Nipa e mesta, jo po them 16 janë këtë. Po mirë bësh shumë që para dy javën kanë të pushimin e aty. U bësh i kshyr vesh po mos vrohen, a di mos rrihen në vetë se këna nanë të bësh a duhet sa çato e nipa si. Është vërtet që po thosh nipa të mesa po ndryshin më shumë se. Ma e vërtet është. Ma e ma se vërtet. Pse na shta pasmin e mes kom pas kohën me kalzuar dëshirën sa i duhet me ne këta, a me nipa po se me nipa s'po ne kur gjë. Ai bien pish më mat se s'ke pas kohë, se s'ke do kohë për fëmijët. Po ti sha, ti sha. Ti sheu, po të mëre, jo më shku në gjozë, në saba në punë, ko përnu deri në trenë, trej mu ka dhe me shku të orë, se mu e lëbesh me një drejtim, nuk ke mujnë me mbi e tu bërë sa du bërë. Po dhe është edhe bujësien, edhe punën e venin e punë, se të rapër me bërë. Që kështë pjeku më rupa 30 vjetë me materiat portë. Sot a mu në marë një shpi me materiat portë, këtu me Kosovë, ju me Gurbet. O shtirë, njëse e martanë, s'ki ku e qetë. A se ta martoj, po duhet edhe jetë, mi amusur dikon. Qa është? Pa që për nusët e sotit, qa për ta me mërja? Mos e logaritë tuar, për gjithësishtu, qa për njënë, qa për shë? O, për sa të qërë, ko. Kanë dy shumë rasonat kete, kanë dy shumë rasonat kete. Kanë dy shumë rasonat shkollimi, kultura, kete, nëse ne. Morë ka ma pak, karakter ka ma pak. A ju ka hup morëja, ba që? Po morëja dhe morëja, ju ka hup karakter, ju ka hup, e qështu. Po pse, pse demokracia e tyje për të shpëtuar. Demokracia e tyje për. Jon për demokracia, ama demokracia ka kufin e na jemi dojtë para Europës e kemi shku me demokracia, me punë si jemi i kërkun. Ba të falim dirit shumë, e na faqë se na shtakurë. Jo, s'ka gjo, falim dirit për juve.